Mirëdita të dashur nxënës, jemi sërish në një orë fizike për klasën e 10. Tema që do të trajtojmë janë mallësitë fizike dhe njësitë matse, sistemi i njësive, sistemi ndërkombëtar i njësive SI. Siç e shikoni në ekran, unë kam vendosur disa foto, të cilat tregojnë procese të ndryshme ose veprimtari që bëjmë gjatë ditës. Po a janë këto veprimtari? A janë objektet që janë treguar këtu në tablo, objekti studimit të fizikës? Le t'i marrim me radhë. Shikoj diellin. Entuziazmohem, nuhas aromën e luleve, ndjej erën që fryn, marr frym, blej medikamente, mësoj një formul, shkruaj një ese. Le t'i shohim me radhë, a janë as janë këto objekti studimit të fizikës. Shikoj diellin, dielli vetë është një trup qelor dhe është sigurisht objekti studimit në fizikë. Po kështu edhe vetë procesi të shikuarit, të parit, është proces që i nështrojt studimit në fizikë. Nga ana tjetër entuziazmohem, entuziazmi ka të bëj me një ndjesi, ka të bëj me një proces psikologjik dhe nuk është objekt i studimit të fizikës. Ndjej erën që fryn, ndjesia në këtë kuptim nuk është objekt i studimit të fizikës. Nuhas aromën e luleve, edhe nuhatja gjithashtu si shqis i përket shkencës së biologjisë, pra nuk është objekt i studimit të fizikës. Mësoj një formul, procesi të mësuarit, nuk është objekt studimi në fizik, është një proces psikomotor që është i lidhur me psikologjin ton, me një proces që nuk i përket studimit në fizik. Shkruaj një ese, nëse unë lëviz stilolapsin, flasim për trajektoren që stilolapsi, ajo maja stilolapsit përshkruar në përletër, atër jemi duke folur për studim në fizik. Por, si procesit të menduarit, e të hartuarit e ese si një procesit tërë, nuk është proces që studiohet në fizik. Blej një medikament edhe shit blerja, nuk është proces që studiohet nga fizika në shkencat ekonomike apo dhe në kuptimin juridik, në marrëdhëniet klient me shitësin, po nuk është e lidhur me procesin studimit fizik. Atë çfarë studion fizika? Cili është objekti i studimit në fizik? Fizika studion trupat dhe vetit e tyre, dukurit fizike si lëvizja dhe bashkëveprimi trupave, studion gjendjet agregate të lëndës dhe shndërimin e gjendjes agregate të lëndës. Po si e bën fizika studimin, si realizohet studimi në fizik? Studimi në fizik realizohet nëpërmjet mallësive fizike, shkurt i kemi shënuar në tabel me MF, mallësitë fizike. Po çfarë janë mallësitë fizike? Janë një koncept shkencor që kanë futur fizikantët për të lehtësuar studimin në fizik, për të shërbyer studimit në fizik. Atëherë këto mallësi fizike janë caktuar me marrëveshje nga fizikantët. Ato shërbejnë për të përshkruar në mënyrë sasiore dhe cilësore objektet e studimit të fizikës. Nga ana tjetër, ato kanë simbolin e vet, sigurisht që kanë edhe njësinë matse për cilën do flasim edhe në vazhdim. Mirpo, si ndodh ky procesi i përshkrimit në kuptimin sasior dhe cilësor, të cilësive që kanë objektet e studimit të fizikës? Kjo realizohet nëpërmjet krahasimit, do me thënë, duke bërë matje. Për para se të flasim për matjet, duhet kemi parasysh që gjatë procesit të matjes, ne krahasojmë mallësinë fizike me një mallësi fizike të njëjtit lloj, por që quhet njësi matëse dhe është përcaktuar si e tillë, si njësi matëse, pra për të krahasuar në çdo rast gjatë procesit të matjes. Pra është thelbësore që ato janë të së njëjtës natyrë dhe njësitë matëse janë të caktuara me marrëveshje. Do t'i shikojmë sipas rastit. Atëherë, pra, njësia matëse është një mallësi fizike e njohur. Si klasifikohen mallësitë fizike? Ne kemi mallësi fizike themelore, të cilat janë përcaktuar me marrëveshje, dhe mallësi fizike të rrjedhura, edhe njësitë e tyre matëse janë të tilla. Njësitë matëse themelore dhe mallësitë fizike themelore janë përcaktuar me marrëveshje. Të gjitha së bashku, edhe themeloret, edhe të rrjedhurat, janë pjesë e atij që quhet sistemi ndërkombëtar i njësive, në të cilën bëjnë pjesë të gjitha njësitë që shërbejnë për krahasimin gjatë procesit të matjes. Atëherë, sistemi ndërkombëtar i njësive ka 7 njësi themelore. Cilat janë këto? Atëherë, mallësia fizike e gjatësisë, që shprehet me simbolin me L, matet në përmjet metrit, pra njësia matëse është metri, simboli saj është më e vogël.
kemi masën e trupit, zakonisht me më të vogël, mund të ndeshni edhe me më të madhe, e cila ka njësi mace kilogrami. Koha, njësia mace e së cilës është sekonda, që shënohet me së. Tjetër, kemi temperaturën absolute. Temperatura absolute, njësia mace së cilës është Kelvin, dhe shënohet me këtë madhe. Kemi intensitetin e rrymës, simboli së cilës është i e madhe, njësia mace është amperi. Kemi intensitetin e dritës, njësia mace së cilës është kandela. Kemi gjithashtu edhe sasin e lëndës, njësia mace së cilës është numri i moleve, pra sasia e lëndës temine matet në mol, njësia mace është mol. Të gjitha madhësit fizike të tjera janë madhësi fizike të rjedhura, të cilat vinë nga kombinimi i madhësive fizike themelore, në përmjet atyre veprimeve të pjestimit dhe të shumëzimit të madhësive fizike themelore. Sepse duhet kemi kujdes, në fizik mblidhen dhe zbriten vetë madhësi fizike të së njëjtës natyrë, ndërkohë që procesi i shumëzimit dhe pjestimit i kombinon madhësi fizike të ndryshme për të dhënë madhësi fizike për të shprehur, madhësi fizike të reja. Mirë po, gjatë procesit të matjes, ne mund kemi vlera shumë të vogla ose vlera shumë të mdhaja gjatë procesit të matjes. Prandaj, për ta lehtësuar procesin e paraqitjes së tyre, kemi ato që quhen shumë fishat dhe nën fishat e njësive matëse. Kemi filluar këtu me paraqitjen e shumë fishave. Pra kemi deka, që është 10 në fuqi të parë, kemi hekta, e cila është 10 në fuqi të dytë, kemi kilo, 10 në fuqi të tretë, pastaj kemi mega, 10 në fuqi të 6, giga, 10 në fuqi të 9, tera, 10 në fuqi të 12. Po kështu kemi edhe nën fishat të cilat shërbejnë për të na lehtësuar shkrimin shkencor të shifrave shumë të vogla. Për shembull, deci 10 fuqi minus 1, centi 10 fuqi minus 2, mili është 10 fuqi minus 3, kemi mikron që është 10 fuqi minus 6, nano 10 fuqi minus 9 dhe piko 10 në fuqi minus 12. Nga ana tjetër, kur flasim për masën, kemi edhe disa mënyra njësi të tjera, themi mace, ose shumë fisha dhe nën fisha të kilogramit, më mirë të themi. Atëherë, cilat janë shumë fisha dhe nën fisha të masës që ne i përdorim shpesh? Kur themi një ton, ne kuptojmë 1000 kilogram, ose 10 në fuqi të 3 kilogram. Kur themi një kuintal, ne e dim që është e barabart me 10 në fuqi të 2 kilogram, ose 100 kg. Themi 1 gram, e dim që është 1/1000 e kilogramit, ose 10 fuqi minus 3 kg, apo 1 miligram, e cila është 1/1000 e kilogramit, ose 10 në fuqi minus 6 kg. Tani, le të provojmë veten në lidhje me ato që ka thamë ne për madhësit fizike, për njësit matëse të tyre, për sistemin ndërkombëtar të njësive. Nëse ne kishim 7 njësi themelore në sistemin ndërkombëtar të njësive. Cilat janë ato që përshkruhen karakteristika ose cilësi të trupave? Po ti marri me radhë dhe thamë gjatësia, masa, ne përshkruam temperaturën, ne përshkruam intensitetin e rrymës, ne përshkruam intensitetin e dritës, sasin e lëndës. Atëherë, kohën gjithashtu që matej me sekonda. Nga të gjitha këto që ne thamë, gjatësia, për shembull, përshkruan ose karakterizon për masat e trupit, një për masë të trupit, pra sigurisht një cilësi të trupit. Masa gjithashtu, aftësinë e tij për të ruajtur gjendjen e mbarshme, pra për të kundërshtuar ndryshimin e gjendjes së mbarshme ose atë cilësi që quhet inertësia e trupit, sasinë e lëndës, që është gjithashtu karakteristik pra e trupit, po edhe temperatura që karakterizon gjendjen energjetike të lëndës, pra është parametër i gjendjes energjetike të lëndës. Këto të katra pra janë cilësi të trupave. Ndërsa intensiteti i rrymës është i lidhur me dukurin e lëvizjes së orientuar të ngarkesave elektrike, pra është një dukuri, kalimi i rrymës në mjedise të ndryshme, mjedise përçuese. Nga ana tjetër, koha lidhet me ecurinë e ngjarjeve më parë, më vonë, pra nuk është e lidhur me cilësi të trupave, po kështu dhe intensiteti dritor. Atëherë, le të shohim çfarë është shkrimi shkencor. Do thotë që ta shprehësh vlerën e matur nëpërmjet dy faktorëve, ku faktori i parë duhet të jetë më i madh se 1-shit dhe më i vogël se sa 10-ta, ndërsa faktori i dytë duhet të jetë i shprehur në formën e një fuqie të 10-s.
Le të shikojmë 4 vlerat që kemi treguar. Atëherë shohim 200 mikrometër, sepse identifikojmë kë. Kemi identifikuar njësinë mace që është metri dhe para saj shikojmë atë gërmën my, e cila na tregon përkthehet në formën e prefiksit që lexohet mikro. Atëherë kjo vlerë është e barabartë me 10 fuqi minus 6 metër, pra 1 mikro. Prandaj themi 200 herë 10 fuqi minus 6 metër. Shprehim ndërkohë edhe 200 në formën e të shkruarit shkencor. 2 herë 10 në fuqi të dytë, shumëzuar për 10 fuqi minus 6 metër dhe në përfundim kemi 2 herë 10 në fuqi minus 4 metër. Vlera e dytë, lexojmë 86 mega volt. Njësia mace është volti. Mega është prefiksi i një shumëfishi. Atëherë 86 herë 10 në fuqi të 6 volt, që është ekuivalente, është vlera e megës. 8.6 herë 10 fuqi të parë, shumëzuar për 10 në fuqi të 6 volt, dhe përfundimi është 8.6 herë 10 në fuqi të 7 volt. 120 miligram. Ja ku e kemi tek tabela më lartë, 1 miligram është 10 në fuqi minus 6 kilogram. Kjo do të thotë që 120 herë 10 fuqi minus 6 kilogram është ekuivalente vlera që ne kemi treguar. Dhe duke kryer veprimet me fuqit e 10-ës, ne gjejmë 1.2 herë 10 në fuqi minus 4 kg. Vlera e fundit, 7400 nanometer. E kemi nënvizuar njësinë mace, njësia mace është metri, 7400 herë 10 në fuqi minus 9 metër, kjo është vlera e 1 nano, nanometri, dhe ne gjejmë, duke kryer veprimet, në trajtën e të shkruar i shkencor, 7.4 herë 10 në fuqi minus 6 metër. Miru pafshim.